Shefi grupit parlamentar të LDK-s Abdullah Hoti në konferencën e rregullt javore tha se tryeza e iniciuar prej tyre ka pasur për qëllim të nxjerrë vendin nga kriza përmes caktimit të datës së zgjedhjeve dhe dakordimit midis partive për temat e rëndësishme për vendin. Mbledhjet e komisioneve dështojnë vazhdimisht për mungesë të kuorumit, kanë dështuar disa gjatë kësaj jave. Në mungesë të shumicës parlamentare, koalicioni qeverisës tani bllokon çështjet në kuvend me mos pjesëmarrje në votim, një praktikë re e shumicës parlamentare. Ministra dhe kryeministri nuk marrin pjesë në seancat në komisione parlamentare, kështu që është humbur çdo kontroll demokratik i qeverisë nga ana e kuvendit të Kosovës. Kështu funksionon vetëm një qeveri totalitare, e cila ne nuk do ta lejojmë. Kryetari i grupit parlamentar të Lidhjes Demokratike të Kosovës Abdullah Hoti tha se tryezat e partive politike të iniciuara nga ky subjekt po mbahen me qëllim që të qartësohen se vendi është në krizë politike.